Mehmet Taki Fersoj, poet me origjinë shqiptare, i cili në Tushi njihej si poeti adhev dhe poeti kombëtar, lindi më 20 dhjetor të vitit 1873, si fëmia i Emine Serif Hanim, vajza një familje e cila kishte ardhur në Anadol nga Buhara, dhe Mehmet Tahir Efendiu, i lindu në Kosovë, dhe njëri nga mosimdhënësit në medresen e Xhamis Fatih. Baba i tij atë kishte emëruar Ragif, që shprehte ditëlindjen e tij sipas llogarisë e Xheb. Çdo shkronjë është e barabartë me një numër të caktuar. Mirë po, për shkak të vështirësisë artikulimit, shokët dhe ëma i quanin Akif, emër të cilin ai e përvetsoi me kalimin e kohës. Shkollimin e parë Ersoj e filloi në Mektebin e Lagjes Emir Buhari në Fatih, ndërsa 2 vite më vonë kaloi në drejtimin e shkollës fillore dhe në vitin 1882 filloi mësimin në shkollën qendrore Rushdi e Fatih, shkolle mesme për junior në periudhën osmane. Mësimet e para në arabisht i mori nga baba e tij, kurse në të njëjtën kohë i vijoi mësimet e gjuhës perse në Xhamin Fatih. Ersoj ishte gjithnjë i pari në gjuhën turke, arabe, perse dhe frëngë gjatë arsimit të tij në Rushdie. Interesimin për poezi Ersoj filloi ta shprehë gjatë viteve në Rushdie dhe ju qas librave të poezisë. Vepra e parë poetike të cilën e lexoi ishte Leila dhe Meçnuni nga Fuzuli. Pas mbarimit të Rushdies, Mehmet Akif Ersoj në vitin 1885 u regjistrua në Liceun e Shërbimeve Civile, një nga shkollat e njohura të saj kohe. Ersoj humbi babain në vitin 1888, ndërsa familja e tij ra në varfëri me djegjen e shtëpisë në zjarrin e madh në Fatih një vit më vonë. Me që para se gjithash dëshironte të kishte një profesion dhe të mësonte në shkollë me konvikt, ai braktisi liceun dhe filloi në Mektebin e Bujqësisë dhe Veterinarisë, që ishte shkollë e lartë civile e veterinarisë e cila sapo ishte hapur ato vite. Gjatë viteve të shkollës, Ersoj tregoi interesim të madh për sportin duke u marrë pjesë në gara të ndryshme sportive, si mundja dhe noti, si dhe ecje të gjatë, vrapim dhe hedhje të gjyles. Në vitin 1893, Ersoj e mbaroi drejtimin e veterinarisë me sukses. Të shkëlqyer, ndërkaq interesimi i tij për poezinë u rrit në 2 vitet e fundit të shkollës. Poezitë e tij u botuan në gazeta dhe revista të ndryshme. Vepra e shtypur e Ersojt ishte një odë debutuar në vitin 1893 në revistën Hazine Fynyl. Poeti në vitin 1898 u martua me Ismet Hanim, vajza Mehmet Emin Bejt, i cili punonte në sportel, në shkritor në artilleris. Ai kishte 3 vajza dhe 3 djem. Njëri nga djemët e tij ndroi jetë ende pa mbushur 1 vit e gjysmë. Ersoj, i cili vazhdoi aktivitetin e tij në lutërsi duke ushtruar detyrën e mosimdhënies dhe duke shkruar poezi, hyri më thellë në botën e botimeve pas shpalljes së mëshuritetit të dytë, epokës së kushtetutës së dytë. Pas kësaj kohe, Ersoj u bë kryeshkrimtar i revistës Sirat Mustaqim, e cila u nxor në botim nga shokët e tij për herë të parë më 27 gusht të vitit 1908. Mehmet Akif Ersoj në vitin 1920 u zgjodh në kuvendin e parë të madh popullor, ndërsa në vitin 1921 u vendos në Dergjahun e Tajedinit në Ankara. Në fillim, Ersoj nuk mori pjesë në gara për himnin kombëtar, për të cilin u vendos shpërblim prej 500 lirash, por u bind më pas me kërkesë të ministrit të arsimit, Hamdullah Sufi Bey, dhe motivimin e shokut të tij Hasan Basri Bey. Himni kombëtar të cilin ja dedikoi ushtrisë më 17 shkurt u botua në Sirat, Mustaqim dhe Hakimiyet Milli, pasi u lexua në kuvend nga Hamdullah Sufi Bey, më 12 mars të vitit 1921 u pranua si himn kombëtar. Ersoj mori shpërblimin prej 500 lirash dhe i duroi si donacion në institucion Bamirës. Pas luftës çlirimtare dhe triumfit, Mehmet Akif Ersoj jetoi për një kohë në Egjipt dhe punoi si ligjërues i gjuhës turke, ndërsa më 17 qershor të vitit 1936 u kthye për shërim në Stamboll. Poezitë e tij, poeti përmblodhi në veprën Safahat. Ai ndroi jetë më 27 dhjetor të vitit 1936 në apartamentin Mishir, Beyoğlu të Stambollit.